Unë t'ju pyes juve, personalisht, e mbani maskën? E mbaj maskën. Por patjetër kam pyetjet e mia për mënyrën se si po vepron qeveria sot me pandeminë, si po i trajton qytetarët në gjithë këtë situatë, si po i trajton mjekët dhe infermierët në këtë situatë, dhe ka shumë çështje të cilat do të kërkonin një strategji më të mirë për të përballuar gjithë këtë sfidë madhe që ne kemi përpara, jo vetëm në anën shëndetësore, por edhe në anën ekonomike, e cila sot realisht përbën krizën më të madhe në vend. A keni ju frikë nga Covidi, zonja Gjosha, për vete, për familjarët tuaj? A keni frikë? Nuk është çështje frike, se sa është një çështje se si do të mund të menaxhohet e gjithë kjo situatë. Personalisht e kam kaluar lehtë, ndoshta edhe nga mosha e re, nga një fizik aktiv. Më vjen mirë për këtë. Dhe uroj që pjesa më e madhe e qytetarëve ta kalojnë në atë mënyrë siç e kam kaluar dhe unë, dhe kjo është hera e parë që shprehem për këtë çështje publikisht. Keni qëndruar në shtëpi, keni kaluar në shtëpi? E kam kaluar në shtëpi dhe nuk kam pasur, në fakt kam qenë asimptomatike, me shumë pak simptomat, cilat ishin shumë të lehta. Cilat ishin simptomat që mundjet? Humbja e nuhatjes, humbja e shijes. Shumë pak kohë, por sa kohë qëndruat në shtëpi? Kam qëndruar rreth 2 javë. Rreth 2 javë, e karantinuar, e izoluar nga gjithë familjarët. Rreth 2 javë. Kam qenë në një vend ku nuk kisha shumë kontakte me njerëz. Po vjen mirë që e keni kaluar mirë. Lehtë, kam fjalë. Faleminderit dhe uroj që pjesa më e madhe e qytetarëve ta kalojnë në këtë mënyrë, pavarësisht se ne kemi parë raste të jashtëzakonshme, është për të ardhur okay, sepse janë prekur familjar, janë prekur qytetar, dhe është e vështirë të shohësh mënyrën tashmë se si po trajtohet e gjithë kjo. Nuk është çështja e mban maskën në rrugë apo jo, nga momenti që ne hymë në një restorant, në një bar, dhe ne heqim maskën dhe aty jemi të rrethuar nga njerëz të tjerë, besoj që nuk kemi mbrojtur më asgjë. Nga momenti ku ne nuk testojmë mjaftueshëm për të gjurmuar të gjitha rastet e atyre personave që vuajnë apo që janë prekur nga ky virus, sërish nuk kemi bërë asgjë. Nga momenti që nuk kemi një protokoll të detajuar për mënyrën se si ndiqen individët që hynë brenda dyerve të spitalit, ku tashmë është bërë frikshme të hyrë sepse është një situatë e jashtëzakonshme atje ku më mira njerëz rrokasin çdo ditë, edhe këtu besoj që ka vend për përmirësim. Faleminderit zonja Gjosha që ishit me mua në studio. Ju faleminderit shumë. Rikthehemi live me parlamentin ndërkohë.